Vazhdojmë të jemi në ambientet e Sport Club Tiranës dhe na ka bashkuar kjo fushë dhe topi basketbollit edhe topi voleybollit siç e ndoqëm në historinë e dashurisë së Alteas dhe Gertit. Altea, një voleyboliste profesioniste që prej 3 vitesh tashmë është shkëputur sepse i është përkushtuar mëmësisë, por edhe asaj për cilën ka studiuar drejtësisë, ndërsa Gerti, kapiteni kombëtare së basketbollit të meshkujve i kombëtares së meshkujve të Shqipërisë, të dy së bashku prindër të vajzës së 11 muaj tani më të Meganit. Neve jemi këtu për të vjuar bisedën, ana në treguan që kanë një shoqëri shumë të madhe, shoqëri që shtrihet edhe jashtë fushë, por më e ngushta mbetet u brenda. Dhe ja ku janë së bashku tani me një çift tjetër, ata janë me Endritin dhe me Igenën. Përshëndetje dhe përshëndetje. Si jeni? Mirë. Besoj shoqëria e ngushtë. Po. Gertit edhe Alteas ta lëm të topin se ky topi na bashkoi sot, na solli në këtë fushë. Po tani të gjithë juve, por këtu e kishit lënë njëjë të ndashurit. Këtu bashkuam, këtu në bashkoj topi, fusha, sporti, basketbolit. Po, shoqëri së bashku, për sa vite shkeni? Me Agolin, unë njifëm nga 2003-i besoj, 2004-a, se kemi qënë me ekipe të cemi, po, mosh, Agolin është pak 2 vjetë me ri, po kemi qënë me moshat njëta dhe kemi lutë me komtaret dhe moshave dhe këtyre. Dhe... Endrit, edhe ti je me komtaren? Të dy. Të dy bashkë, për sa vitesh? Po, faktu bën shumë vjetë, edhe unë jam që 17 vjetë që kam qenë me ekipin kombëtar, dhe nga atë herë dherë tani kemi vazhduar bashkë. Bashkë me Gertin, po me Igenën, kur? Sa vite ka historia të ndodhi? 8 vite. 8 vite. Po, 8 vite më parë. Pas keni goxha më pak se sa Gerti dhe Altea, po, ato, vite dhe ju. Po, dhe ne mjaftushëm besoj, dhe ne këtu jemi njëjtur, në të njëjtën fush, është ajo që kishim stërvitjet të alternuara më përpara më mbrapa, e në driti vinte të shpesh herë një orë para në stërvitje, ku kishim në stërvitje, këshu që... Ata, aty filloj, kishim shoqërinë e përbashkët. Brinë kriptoshin, besoj sa i devotshëm ky është, po, një orë për para, dhe trajneri shumë i kënaqur me përkushtimin. Po, ndërsa... Arsia ishte tjetër, ishte një vajzë, sa vjeç atëre? 20. 20 vjeç, po, ndryshe nga Gerti dhe Altea, ju të dy jeni edhe të së njëjtës disiplinë, jeni të basketbollit të dy. Sa vite ke ti? Unë bëj 15 vite. Basketball. Basketball. Je e kënaqur, je lumtur që merresh me këtë sport? Sporti është gjithmonë lumturi, është diçka që të heq streset e gjitha të tjerat që ke gjatë kohës, por është për trupin, është për mendjen, është për gjithçka. Sporti është, ja këshilloj gjithë fëmijëve tani që të merren në sport. I ke po, studimet, fush, po, pa tjetër. Unë kam mbaruar fakultetin ekonomik, aktualisht punoj në profesionin tim. Ka qenë sakrifice madhe midis sportit edhe shkollës, njëkohësisht edhe dashurisë me Endritin. Edhe dashurisë. Të drejtë. Po, cila ka kërkuar më shumë sakrifica? Sigurisht sporti. Sporti. Në Shqipëri sporti do sakrifica, se pjesa tjetër. Sa herë, sa orë duhet stërvitesh ti për shkak të një? Kur kam qenë me vogël jam stërvitur edhe 4 orë edhe të shtunë të diel. Sidomos kur ka qenë pjesa që përgatiteshin për kombëtaren, sigurisht që ka qenë shumë intensive. Pastaj pjesa tjetër ka qenë 2 orë në ditë sepse ishte shkolla, më vonë puna. Kështu që megjithatë gocat që mund të ndjekin thon sa mirë se të paktën ato që tjerat mundohen që të shkonin palestër, mbajtin trupin form, ti të paktën e ke patur këtë mundësi, e kishe këtu. Në rastin tënd Endriti, tu dukaj djali i gjatë, por që ishte shumë i gjatë, shumë si shumë. E vërtetë ishte, në fillim ishte kështu e pabesueshme, mendoja unë me këtë asnjëherë. Nuk ka shanse. Jo, asnjëherë. Pastaj vitin e parë fillova të vishja taka sepse sportiste asnjëherë me taka, vitin e parë mundosha ti përshtatesha, po pastaj hoqa. Unë sova. Endrica i gjatë ti? Unë jam 2.6. 2.6, ti që nga 2 cm më i gjatë. Kush është më i gjatë i kombëtarës? Po, zakonisht do më thënë se lojtarët pak a shumë ndrohen kombëtare. Për momentin, kush është më i gjati? Për momentin... Vitin e funit unë me Gertin kemi qenë. Po ti je më i gjati, i kombëtares, se është një kuriozitet kjo, pra 2 metra 6 cm gjatësia. Nuk është normale kjo, se kombëtarët e tjerë, ne hasim edhe probleme ku kemi ndeshje,
ke lojtarë që janë 20, 15, ne jemi përballë, domethënë me atë lojtarë, kur na shohin duke më shumë. Po, në jetën normale puna duket ju duken ju pastaj të shkurtër tek ata. Është vërtet. Sa është mesatarja gjatësisë kombëtare son? Nuk është e vogël, po mendoj duke pas parasysh edhe një të bëjmë një histori të vogël të kombëtares, domethënë puna që sigurisht duhet të jetë 198-199, por që për nivelin ton, domethënë është e ulët pak. Është do duhet të ishte mbi 2, po them. Edhe vendet e rajonit janë më të gjata. Janë edhe më të gjata edhe niveli basketbollit edhe të gjitha, më kupton? Por që në rajon cili e ka gjatësinë më maksimale, po themi? Po besoj unë me sa di unë është Malezi, Serbia. Këto vende. Kuptohemi se duke pas parasysh edhe Malezi, Serbia, Greqia, këto janë popullsi më e madhe, kështu normalisht kanë edhe mundësi zgjedhje. Edhe mundësi zgjedhje të gjitha se. Më tepër, a është e vërtetë se ne nëpër këto biseda tona themi që ky brez i ri që vjen është më i gjatë, më është e vërtetë kjo apo është mit? Na, jo, mund të them që këtu e çik këtu në Shqipëri, si çdo gjë tjetër, edhe te pjesa e basketbollit, domethënë nuk janë ose nuk duan ta bëjnë ashtu siç duhet, ose tash gjërat janë të thëna dhe të bëra nga dikush tjetër. Mund të marrësh një vend të fshinj apo një ekip shumë të mirë në Evropë, edhe mund të ndjekësh shembullin e atyre. Më kupton apo punën që bëjnë ato, por që këtu nuk ndodh kjo gjë. Këtu e bëjnë sipas mënyrës vet edhe pastaj kur vjen fundi. Ju nuk e mundësi të zbulosh këtë talent. Fundi pastaj dalin po të njëjta gjë, jo skemi nivel, jo po skemi të rinë. Normalisht gjatë si ka, është thjesht që nuk është aktivizimi në sport. Është mungesa e aktiviteteve sportive më shumë se gjatësia normalisht kanë përshtypjen që është të rritur. Gjonda. Po, që por mos i shpëtuar ju të dy se ngecëm te kjo puna e gjatësisë nga 2 e 6 cm që është e ndriti dhe tek ajo që të duket ty prap shumë i gjatë, vetë sa i gjatje? 176. 176. Për gocat në basketbol është, okay, është diçka normale. Normale, nuk është ti organizator. Në basketbol është normale, në jetën e përditshme më thon shumë e gjatë. Shumë e gjatë. Kështu që e ndjen këtë problemin në shoqëri që ti je gjithmonë ajo më e gjatë që duhet të kurrësh. Po, sidomos në punë apo në rrethet kështu po e ndjej. Kjo në të përditshmen tënde ti duhet të jesh me atlete, me të sheshta. Patjetër, gjithmonë. Gjithmonë. Përveç atij vitit parë që tu desh të vishje takat. Ajo ka qenë sakrificë, ajo ka qenë sakrificë. Kjo është sakrifica që bëhet për dashurinë. Po, patjetër. Po tani statusi të martuar, apo akoma? Të fejuar, bashketojmë. Bashketojmë. Po. Besoj që vitin tjetër do bëjmë diçka. Në një çift sportistësh, të dy të njëjtit, është e vështirë ndan ato punët, kush merret me gjërat në shtëpi. Të flas. Unë ato dua të flas. Shikoj, si ti më shoh pak më të tërhequr se më duket. Për momentin unë higjena është në pauzë në basketbol sepse ka pas një dëmtim. Dhe unë jam vazhdoj akoma, domethënë kam stërvitë 2 herë në ditë dhe që pas ke justifikimin ti. Jo, është goxha i angazhuar se është edhe në Balkan League dhe ka ato ndeshje të shumta në javë, nga 3 ndeshje në javë dhe unë ja justifikoj. Realisht mundojmë të bëjmë më të mirën që ai të jetë në formën e tij optimale. Po ti vetë çfarë ndërhyrje ke pasur që të Unë kam pasur një dëmtim në gjuhë, kam bërë një operim në gjuhë, kështu që e kalova fazën e rikuperimit dhe tani pres që të filloj sërish me ekipin. Ti do rikthehesh? Po. Nuk është se do shkëputesh nga basketbolli. Them që po. Tani vetëm do një arsye tjetër që mund të më shkoj pastaj se po. Ndryshe do ju dali edhe juve fëmia kështu shumë i lëvizshëm si Alteas edhe Gertit. Altea, ti të pash çfarë kur erdha me një kështu fanell në dorë? Po, kjo në fakt është uniforma e Gertit. Aha. Edhe neve të dy kemi pasur numrin 15. Ua, wow, çfarë rastësi apo e keni zgjedhur? Rastësi, jo, në fakt un qëllimisht mora numrin 15. Që të ishit të dy. E kam mbajtur po deri në fund që jam shkëputur nga sporti. Po ju të dy çfarë numrash keni? Të njëjtë. 14. Ju keni 14. Ty ta shikoj 14, po ti nuk e paske. Ka rëndësi numri që mban?
Për mua rëndësi ka vetëm emocionale për pjesën e entritit, sepse e kam pasur edhe momente që e kam dyshuar, ndoshta në kombëtare, apo në një moment që ja kam dhënë shoqes time të ngushtë, e kishte patjetër që e donte atë numër, por që entriti ka pasur gjithkohon atë numër dhe e ka pasur shumë fatësjellës. Fatësjellës, se besoni te fati, ja? Tek su. Jeni supersticiozë shumë. Jo, po më fakti që ai ka ecur shumë mirë edhe është këtu ku është. Nga ju të dy mund të bëjmë një krahasim, cili është basketbolli më i mirë? Apo ishte shumë tuar si pyetje? Unë them Endriti. Unë them realisht është Endriti. Dhe Endriti çfarë thot? Unë mendoj që Endriti. Dhe më që u futa pak te kjo sfida Igena apo Endriti, për sa i përket realisht skuadrave të femrave dhe të meshkujve, cilat janë më të mirat në basketbol tani, më që u kam ju të dy vetë basketbollit? Më të mirë, unë mendoj se basketbolli si sport, tamam, është sport më për meshkuj. Ashtu, o? Mendoj unë, mendimi im personal. Pse? Po, ka përplasje, ka... Dhe më thënë, ka shumë përplasje dhe shumë brylla në gjatë lojës. Do është ta volleyballi... Brylla duhet dëshkuar me faul për atë punë. Po, do mbrohesh, gjithë të ti. Do mbrohesh. Po, për shumë, basketbolli apo volleyballi është më tepër femëror, Altea? Unë fakt mendoj që volleyballi është shumë femëror. Është femëror. Edhe i përshtatet shumë femrave si sport. Po, mendoj edhe për fizikun e femrës, e bën më të bukur muskulin. Më të bukur se sa në basketbol. Se sa në basketbol. Pas kam bërë mirë, do me dhënë që e lash basketbolin. Po, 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 kontakti fizik gjatë gjithë kohës në lojën e basketbollit nuk mundesh ta shmangësh. Edhe kjo të bën domethënë që duhet të shkosh në palestër, po jo në palestër për të marrë linjat, por që të forcosh muskujt, apo të forcosh këmbët, se mos vijnë dëmtimet, edhe kështu që pranë edhe jam dakord me Ndritin që është sport më burror për vetë faktin që ke kontakt fizik gjatë gjithë kohës, edhe kështu që... Po, në rezultate, kombëtarja e meshkujve me ato të femrave... Nuk mund të them Si nivel mund të them që niveli i meshkujve është më i lartë, po që nga ana rezultateve nuk është se mund të themi që ka në ndryshim shumë të madh, sepse fundja fundit si fitove me si humbe me një pikë, si humbe me 30 pikë, domethënë pa ajo quhet po humbje dhe kështu që në fund fare si rezultat ngjelet si rezultat mbetet po aty. Po si nivel domethënë janë meshkujt pak më mirë se femrat, sepse siç e thash që këtu kanë ngelë mbrapa shumë, kanë ngelë mbrapa shumë gjëra domethënë edhe po ta mendosh Ato që me të vërtetë ndjejnë basketbollin, ato 2-3 specialistë që flasin për basketbollin, thonë që si ka mundësi, domethënë që Gerti dhe Endriti, edhe që kanë 15 vjet apo 16 vjet në kombëtare dhe akoma vazhdojnë të jenë kombëtare duke pas parasysh që nuk ka asnjë prurje të re. Se është ky mund të jetë rasti i veçantë në basketboll edhe në Ballkan dhe në Evropë, që nuk ka prurje, që si ka mundësi Gerti dhe Endriti nuk kanë zëvendësime. Ke parasysh kjo është diçka që për mua është e mirë apo për Endritin mund të jetë kënaqësi, po që po, basketbollin nuk është e mirë. Jo, po edhe tek e fundit edhe ju edhe sa vite pasaj normalisht duhet fillojnë të përgatitet brezi që duhet të bëhet. Po un kujtoj për shembull që ne kemi qenë klasa sportive, un kam qenë klasë basketbolli, ndaj dhe dia të tribloja dhe të bëja kosh dhe po them të vërtetën që fakti kam bërë kosh me të parë. Nuk ishte shumë prova ja ku janë dëshmitarët. Po kemi qenë në klasa sportive tek shkolla 8 vjeçare Avni Rustemi dhe kemi qenë grupe dhe të vajzave dhe të djemve. Tani nuk janë këto. Është ajo që tha Gerti pak më përpara që ne kemi pasur fatin që ka qenë brezi që ne kemi zënë vend sepse janë shkëputur lojtarët dhe ka pasur shumë prurje të reja, ndërsa tani është komplet e kundërt apo luhet në një moshë shumë të madhe. Kështu që normalisht për çef pastaj. Sigurisht kalon vetëm në pasion pastaj sepse nuk mund ta quash profesionalizëm sepse a mund të rrosh me sportin? Me basketbollin, më konkretisht, se gjithsesi te sporti futbolli është shumë i komercializuar dhe mund të jetosh me basketbollin? Është këtu në Shqipëri është e vështirë. Këtu në Shqipëri është e vështirë, se unë edhe Endriti e kemi provuar, kemi qenë edhe në Kosovë, domethënë, aty është komplet gjë tjetër. Është më vlerësuar? Është e njëjta gjë siç ndodh me futbollin këtu, po flasim rangun më të lartë, aty është sport, basketbolli është sporti i parë dhe kështu që edhe kur jemi kthyer në Shqipëri, domethënë se kemi qenë në të njëjtat periudha jashtë Shqipërisë në Kosovë kur kemi qenë, edhe kur jemi kthyer domethënë kemi kthyer me realisht me një motiv domethënë që okay, hajde të bëjmë diçka për basketbollin, hajde të ngrejmë diçka për basketbollin, duke pas parasysh që për ne edhe mediat flisin duke qenë se luanim jashtë Shqipërisë, por që këtu vjen është ai viti i parë
Vitit dytë. Dhe entuziazmi vjen duke rëndisi. Duke rënd, si që ndodhë rëndom, dhe më thënë si që ka ndodhë rëndom, dhe më thënë gjatë gjithë tyre të viteve që unë përluaj basketbol. Ti, ne pam pak ato medalje të rështuara aty, mund t'i numrojmë shpejt e shpejt sa të tila ka në karrierën tënde dhe deri tani? Janë shumë, mund të them që... Kë mund veqoje 2-3 maje që ke spikatur, edhe që ka një vlerë për ty? Ka shumë, me të thënë drejten se përderi sa janë medaljet fituara, janë gjithmonë dhe më thënë nga një sukses dhe nga një punë shumë e madhe që është bërë. Dhe më thënë, mund të them një medalje që është fituar vjetë e kampionatit me ndritin me Tiranën që imi shpallur kampion, ku ka qenë shumë e vështirë. Jo sepse nuk e meritonin, por se kemi pas një kampionat shumë të ngjeshur, me shumë ndeshje, ka qenë periudha kombëtareve dhe kemi qenë edhe më vërtet shumë të lodhur, edhe kur erdhi fundi i kampionatit, ajo lodhje më vërtet u ndjer shumë edhe për pak, domethënë, po jo se s'kishte merit ekipi tjetër, por për pak desh na iku te kampionati, domethënë edhe ishte objektivi jon kryesor ai, edhe kështu që ja dolëm edhe mund të them që e fundit fare është kampionati i vjetshëm me Tiranën që fituam. Kampion në fuqi. Kampion fuqi Tirana. Pra medaljet janë, të rështuara janë, por prap ju nuk e ndjeni ato vlerësimet që do doni. Nuk ato nuk kem mbështetje për asnjë gjë. Çdo gjë domethënë është me sakrificë private, personale edhe familjare, bashkëshorte apo familja. Nuk ke dikë që të mbështesë që thotë që të ndryshosh diçka apo do të bësh ti diçka, nuk ke një mbështetje nga lart apo është e pamundur. Ju në familjen tuaj e shohun e keni gjetur zgjidhjen. Altea u shkëput, tha po merre me drejtësi një profesion tjetër dhe shërbej edhe si mbështetje. Ju të dy si do t'ja bëni tani? Dhe ne duhet ta sa rruga bash bash. Ti je ke edhe një diplomë, ke diplomën e ekonomikut në xhep, por do të ishte keqardhje shumë e madhe që të rriqeni domun talente të tilla me këtë eksperiencë të rriqeni nga sporti. Unë në fakt dhe ta sa i rrugë jam normalisht, sepse plan i parë bëhet puna, familja, sigurisht, shumë gjëra të tjera. Ndërsa e ndriti ka akoma, besoj, kohë për të luajtë, sepse është një periudhë. Deri në sa vjeç mund të shkosh me fuqi të plotë, apo them? Po mendoj deri në këtë nivel, basketbolli që është për momentin në Shqipëri, mendoj që unë edhe Gerti, besoj se do vazhdojmë gjatë. 10, 15, 20 vite? Po them edhe disa vite të mira. Nga basketbolistët shqiptar, cili është idhulli yt? Po, idhull s'mund të them, po... Po them përveç me edhe Gertit, që kemi vite në ekipin kombëtar, mendoj që është Ermal Kuqo, lojtari më i mirë shqiptar i gjitha kohërave për mua, sepse ka pasur arritjet që ka luajtur në botëror, europian, lojrat olimpike. Ai them se është i pari. Po nga emrat pak brezi më nga ato që kanë përfaqësuar Shqipërinë vitet 70, vitet 80, flas basketbollit, kë mund veçoje në një që edhe të ka shërbyer si idhull ose që e pëlqeje? Jo, faktikisht duke pas parasysh që e kam fillu herët basketbolin edhe kam gjetur disa lojtarë, po flasë të Tirana, po ashtu dhe në kombëtare, mund të veqoja dhe më thënë edhe lojtarin që është tashit e Tirana dhe është ka dy role edhe tra njerë lojtarë kanë karajnë dhe më thënë që me të vërtet a i ka qenë mosh tre, po unë kam qenë akoha më i risa a i dhe më thënë edhe ka qenë një shtyz dhe më thënë edhe një shëmbull i punës që duhet ndjekur domethënë që të arrish diçka, sepse ai ka qenë si puna ime, shumë i ri, ka ardhur në ekip të parë të Tiranës edhe njëta gjë ndodhi edhe me mua, edhe kështu që mundova të ndjek rrugën e atit. Po ka shumë Tirana domethënë deri vonë edhe po të shohësh kampionatin e si vjetshëm, për shembull shumë ekipe që janë të formuar me lojtarë të Tiranës, më kupton që po mbajnë barën kryesore të ekipeve ku luajnë. Edhe kështu që mund të them që Tirana ka qenë një tip siç ka qenë dikur Partizani që mund të ketë pas shumë lojtarë të mirë edhe ishpërndante, dhe Tirana këtë punë ka bërë paktën këto 10 vitet e fundit. Normalisht Tirana, ju për Tiranën do të flini. Jo, unë kam bërë me ekipe tjera, domethënë, por që normalisht ka një emocion veçantë Tirana sepse këtu jam rritur, Tirana ma ka dhënë këtë emër. Ky që jam sot, domethënë, edhe në fal kësaj, domethënë, gjithë ato medalje që kam unë, pavarësisht se mund t'i kem edhe me ekipe tjera, janë fal Tiranës, edhe kështu që nuk mund t'ja heqësh. Mirë, në rregull. Unë do doja që të merra këtë topin tani, sepse folëm për basketbollin, por pjesa kryesore e intervistës ishte ajo familjare, personale e çiftit tuaj, edhe e Igenës dhe e Ndritit. Tani unë do doja që neve të bëjmë një sfidë. Një sfidë ku Altea dhe Igena do t'jen krameje, ndërsa ti me Endritin, pavarësisht se jeni shok skuadre, do t'jeni përballë njëri tjetrit. Duhet të vendoseni në ndonjë pozicion
nga i cili nuk e keni bërë ndonjëherë kosh. Pra që është shumë i vështirë edhe më larg se sa tre hapshi. Dhe ai që nuk e bën kosh, bashkëshortja e atij që nuk e bën koshin do duhet i përgjigjet një pyetje shumë të vështirë që do zbuloj ca sekrete familjare. Por kjo gjë do të ndodhi pas publicitetit.